Shkodra po kthehet në një nga qytetet më të kërkuara jo vetëm për pushime por edhe për investime në pasuri të paluajtshme dhe banesa për qera ditore. Agjentët imobiliarë pranojnë se kërkesat për banesat me qera janë rritur e bashkë me to edhe çmimet. Një banesë 2+1 në qendër varion nga 450 deri në 600 euro. Situata e apartamenteve me qera në Shkodër ka ndryshu, ndryshon çdo vit. Kërkesa rritet ose qëndron e njëjtë me kalimin e viteve, nuk është se ka ramje, por ajo që vetë re është rritja e çmimeve. Apartamentet 2 plus 1 në qendër kanë shku prej 400 deri në 600 euro, ndërsa apartamentet 1 plus 1 janë prej 350 deri në 450 euro. Kërkesa të larta për banesat me qera me kontrata deri në një vjeçare ka dhe nga turistët e huaj. Këta të fundit preferojnë më së shumti periferinë për shumë faktorë. Të huajt pranojnë edhe periferi, zona të largëta, sepse kanë qef qetësinë, hapësinat e parkingut, ndërsa qytetarët e Shkodrës ose rrethinave preferojnë më shumë qendrën sepse kanë më afër punën, bizneset. Nga ana tjetër, agjentët imobiliarë pohojnë se pronarët që japin banesa me qera kanë nisur të abuzojnë me çmimet, ndaj kërkojnë ndërhyrjen e institucioneve.